Ditën e sotme, tregtarët e qytetit të Belshit kanë dalë sërish në protestë përpara dyerve të bashkisë Belsh me shpresën se kryetari i bashkisë Belsh apo ndonjë përfaqësues tjetër i saj do të dilte për t'i dhënë zgjidhje për situatën në të cilën ata ndodhen. Kështu që unë mendoj që ky vendim nuk ishte drejt, për na e kemi kundërshtu dhe argumentu në mbledhjen e Këshillit Bashkiak. Ne jemi 300 veta. Jemi 300 veta. Me 300 veta ti nxjesh 300 veta. 300 veta ti nxjerrsh jashtë territorit me një vend që nuk është për pazar, është turpi më i madh. Asgjë, asnjë lloj përgjigje. Kemi qy as kryetar asnjë. Kemi qy në orën 9 që ne rrim këtu. Unë kam litarin fyt sepse kam 6 muaj që torturohem me serat me domaten. Urdo, hajde shikoje datë prodhimi ke serat, datë arkat aty, nuk arrita shes prodhim, nuk po shes dot prodhim, nuk mund të vazhdoj më kështu. Protestës së tregtarëve ju bashkua dhe antari i Këshillit Bashkiak opozitar Blerim Kuqa, i cili shprehu se edhe pas kundërshtimit me forcë kartoni nga ana e këshilltarëve opozitar, kjo nuk u mor parasysh duke kaluar vendimin në fuqi me forcën e kartonit të mazhërancës. Kjo situatë është produkt i atij kundërshtimi që kemi bënë në mbledhjen e Këshillit Bashkiak. Ne jemi pjesë e opozitës dhe një pjesë e mirë e grupit tonë opozitar të Këshillit Bashkiak ka votuar kundër këtij projekt vendimi për kalimin e tregut të gjës së gjallë edhe të fruta perime me shumicë. Gjithsesi, pjesërisht ky lloj vendimi mund të shërbente gjës së gjallë edhe fruta perime me shumicë. Por jo në këtë lloj forme, duke spostuar me dhunë tregun. Ndërkohë, sekretari i përgjithshëm i Bashkisë Belsh në një prononcim për media shprehu se arsyeja kryesore e vendosjes së tregtarëve të tregut industrial ishte ndotja e vendit dhe mungesa e vendit të kalimtarëve, e përveç kësaj nuk dha asnjë informacion shtesë. Në këtë, domethënë kryetari ta marri mendimin shumë mirë që ne lëvizim nga këtu, nga tregu. Diskutohet puna e distancës, nuk është shumë lartë, 3 km nga 2-3 km, se di eksakt. Pas një pritje për më shumë se 2 orësh, tregtarët e irrituar tentuan që të hynin në ambientet e bashkisë Belsh për të marrë një përgjigje nga kryetari i bashkisë Zoti Tafani, të cilën e kërkojnë prej kohësh, por në vend të kësaj u përballen me dyert e mbyllura të zyrave.